Në një takime drejtuesi të shkollave të mesme e të shkodrës, numri 2 Ministrisë së Arsimit Nora Malaj, ka ndarë porosit e fundit për procesin e maturës shtetërore, që duhet ndjekur nga çdo institucion arsimor. Ajo ka kërkuar që shkollat të mos ndikohen nga procesi zgjedhori 18 qershorit, që përkon në një periudhë me zhvillimin e provimeve të maturës. Malaj tha prerësi se përkushtimi maksimal duhet të bëhet tek maturantët, që ka një sfidë të rëndësishme përpara për të ardhmen e tyre. Momenti i maturës dhe i pjesës së maturës përfundon në datën 26 qershor, që është provimi i fundit i maturës. Dhe gjithë cikli i provimeve duhet jetë i tillë që duhet mirë menaxhohet nga situata që neve kemi vendosur në rregulloren e maturës shtetërore. Çdo të thotë kjo? Do të thotë që të mos ketë një asnjë lloj abuziviteti me historisë, zgjedhjesh, zgjidhjesh dhe gjërat që nuk i përkasin shkollës, le t'ia lëmë politikës, po të merret seriozisht nga çdo titullar i shkollës, sqarimi i qartë. Shumë e rëndësishme është nga udhëzimi që kemi dhënë dhe ke rregulloria e maturës shtetërore thuhet që do të fillojmë më datën 6 deri në datën 10 plotësimi formularit A1Z. Që do të thotë, është për të gjithë maturantët që nuk janë të këtij viti akademik, në mënyrë që neve të mos mbëjmë atë që quhet hapje dhe mbyllje 100 herë e portalit të maturës shtetërore. Shumë e rëndësishme është që në drejtoritë arsimore do të caktohet të gjithë ata që duan të plotësojnë formularin A1Z, do ta plotësojnë pranë shkollave ku kanë qenë, ku kanë mbaruar sistemin e arsimit të mesëm, ose pranë drejtorisë arsimore për rastet ku një specialist i cili është i caktuar nga drejtoria arsimore që merr me problemin e maturës shtetërore, do të bëjë zgjidhje në rast pas rasti të këtyre problemeve. Edhe këtë vit, për nxënësit me mesatare në notën 6, shanset për të hyrë në universitete janë zero. Ata që i ka notën mesatare 9-6, që është edhe si vjet, nuk kanë shansë për të hyrë në universitet, po mund të bëjnë plotësimin në studimet duale, që do të thotë mund të bëjnë plotësimin e tyre, por të vazhdojnë për ato që quhen shkolla dyvjeçare, që janë shkolla pas gjimnazi, të cilat mund të marrin një profesion të caktuar. Vjet kemi pasur 15.000 maturantë që nuk e kapën dot mesataren, jo nga këta 15.000 maturantë, vetëm 5.000 u futën në sistemin dual. Gjithë ky kontingent mund të jetë shumë i gatshëm për të vazhduar në qoftë se nuk ka arritur të marrë formime të ndryshme profesionale apo situata të tjera. Ky është viti 2 që matura shtetërore është vetëm dalse, ndërsa përmes portalit UAlbania, maturantët kanë marrë të gjitha informacionet për kriteret e pranimit në universiteta.